Bashkëkryetari i Vlenit Izet Megjiti nuk e cilëson si problematik faktin që propozim ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat do të miratohet me të ashtu quajturin badenter të vogël. Ai tha se ka pak rëndësi kjo, por se ajo që është e rëndësishme është se Vleni po e realizon për 2 vjet atë që përfaqësuesit e mëparshëm shqiptar në qeveri nuk kanë mundur ta realizojnë për 24 vite. Ai tha se reagimet e BDI-s mbi këtë janë thjesht teatr. Prej 2002 deri 2016 nuk ka pas as lyç, as balancues dhe nuk ka qenë problem. Tash për herë të parë mbas 24 viteve Vleni po e ngrit këtë çështje e cila është pjesë e marrëveshjes së Ohrit, po për herë të parë pra do ketë lyç, për herë të parë do mirret qeveria e mocionist me përfaqësimin adekuat. Kjo pikë. Tjetra është vetëm teatr sepse nuk mund ta paramendojnë atë që s'kan mund ta bëjnë për 24 vite, Vleni po e bën për 24 muaj. Kujtojmë se Komiteti për Marrëdhënie ndërmjet bashkësive javën që lën pas miratoi propozimin që ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat të miratohet me të ashtu quajturin badenter të vogël. Sipas sqarimeve të kryeministrit Kristian Mickoski, kjo nënkupton që ligji të votohet me shumicë nga deputetët prezent të cilët nuk janë pjesë e bashkësisë etnike shumicë, ndërkaq propozim ligji për përfaqësim të drejtë vjen pas shfuqizimit të mekanizmit të balancuesit që për vite është përdorur gjatë punësimeve në sektorin publik. Ligji ndodhet në procedurë parlamentare në lexim të parë me procedurë të rregullt.